J'ai acheté une niette qui est à 2 vite. Et bien, il y a une institution de vendeur, il y a un marché de documentaire, il y a une façon de Kosovo qui est à 2 vite, rinkto. Pour pas qu'un peu nous, pour que tu achètes, pour se barder une fête de pas de jeter. Quand mon si, autorité de can, n'a pas shumë gata dhe i bojmë thirrje nga kjo lëndin e krushës së vogël për i vareza e krushës së vogël që mos t'i lojnë familjet me vujt në ankth e në pritje që 22 vite. Po, le t'i kthejt, t'i bojmë presion sërbis që t'ne kthejnë trupat e me të dashurë tanë që pojmë bajnë peng edhe të vdekur. Në Serbi për 22. Në nëse do të bëhet në këtë gjithë në diçka, në talë, në stokën talë në shtetë? Neve familjave në shkoj jeta të shpresu, prap duhet me vazhdu me shpresu, por do të bëjmë një presion ma ndryshe tashë tutje nëse nuk bëjnë asgjë, as kryeministri i ri edhe presidentja e re që na ka arë që të bëjnë presion ma shumë për zbardhën e fatë pagjë. Si familjar na që të presion s'kemi, po presion gojor, edhe me protesta kemi bo me vitet të tëra, greva, protesta, por asë një levizje s'ka qenë, edhe tash po i bojmë thirje shumë seriozisht, me një dhembje të madhe në emër të gjithë familjarëve të atyre që ende nuk i dim për fatin me të dashurët tanë, që mos në lejnë më rrugve se është shumë atë dëmshme, një natë një bo pa gjumë, jo që 22 vite.